Merita Halili and Raif Hyseni, one of the most famous Albanian music couple, are making history in the United States. In 2014, they established the first Albanian music class in Montclair State University in New Jersey. The Albanian music class was made possible with the help of Dr. Lisa Di Lorenzo. Merita Halili and Raif Hyseni need no introduction. Their 30-plus years presence in the Albanian music industry speaks volumes. Countless concerts, festival appearances, and performances at the most important Albanian-related events makes them the most famous Albanian music couple. Merita and Raif are very thankful for this opportunity to introduce to the American students something new. Well, I watched this ensemble perform once in the Leshowitz Hall in our university, and they asked us to sing with them, so I really enjoyed singing and dancing along. It was a very involved experience, an experience that's different from the classical ensembles that I've joined in this university. Yes, I'm a singer with Merita, and it's very different vocal style, but I really enjoy it, and I hope to take it with me when I start to teach. My favorite song is Oj moj dukane, so it goes like Oj moj dukane, bre dukane. Thank you. So that's my favorite. I joined because I was actually originally friends with Merita, and then one day she showed me videos of her singing in Albania, and she showed me videos of her husband Raif playing accordion, and I realized that they were these famous musicians, and before I knew it they had started an ensemble here for people to join. So finally, when I was a senior and I had enough credits and I had the time, I was like, have to get on that stage and I have to explore other sides of my violin playing besides just classical music. I have to improvise and I have to jam and rock out. And we played a song together for my own senior recital. We played an Albanian dance piece, and it was the highlight of the recital. So now I can really say that I am like a Balkan violin player, which is really cool. I don't know how to say anything, but I know that we're supposed to do the eagle after we perform. That's what I know to do. The way I heard about this ensemble was I was actually in my strings class with Ardith Collins, who was a part of the Balkan ensemble here already, and she said to our class, "Hey, there's this really cool ensemble. I think you should join. It's Albanian music, some really cool time signature stuff, really cool music. You should join." And I'm like, "Okay, sure, let's give it a shot." So I came to rehearsal, and it hooked me. The music to me is it's different than a lot of Western music, a lot of like unconventional stuff, which I like. It's not classical, it's not jazz, it's like the mixture of both, and then like everything else. The improvisation is amazing. Hearing everybody improv, trying for myself as well it's just a really cool thing. So the music kind of just like resonates with me, even though I'm not Albanian myself. Balkan Ensemble happened to meet in this room, and my class is scheduled right following this class. And I would come early. I would arrive early to prepare for my class. And one day, Raif said, "Why don't you come and why don't you sit down and play?" And that's how this began. So I actually started learning these melodies as a dancer, and it's been an absolute pleasure to be on the musician side now, and learning these melodies and these melodies that I grew to love from folk dancing. And Raif and Merita are just the most amazing people. Gazor! For a lot of my years I've been playing classical music,
and jazz, and I want to broaden myself into other types of music. And so my friend Justin, who plays clarinet, invited me to play one day, and I fell in love with it. Albanian music is special. It's a lot more diverse, a lot more like, it's upbeat and slow beat. There's different types. You can dance to it, and there's like specific choreography. It's amazing. Zamra. Zamra. Kjo katedër është hapur para 3 vjetësh, kuptohet me iniciativën e Raifit dhe bashkëpunëtorët e këtij universiteti, siç kanë qenë dhe dekanët, që quhet Dr. Di Lorenzo. Ajo ka qenë një iniciatore për nismën e këtij Balkan Ensemble, Albanian Balkan Ensemble që e kanë quajtur, dhe Raifi jep mësim të gjithë studentëve këtu, siç e pat, siç e filmuar, që kanë disa instrumentet e ndryshëm, të cilët ata i bien njëkohësisht me zërin. Punoj unë me vajzat. Vajzat vazhdojnë studimet për solo këndim. Do me thënë janë për performance, për zërin. Njëkohësisht kur shikojnë një artiste që vjen nga një vend tjetër me shumë reputacion, performance të mirë, njëkohësisht ato kanë shumë dëshirë të marrin eksperiencë nga më të mirët, dhe do thosha që kjo ka qenë një spunto që ju ka dhënë këtyre vajzave që të punojnë dhe kanë pasur shumë dëshirë që të punojnë me zërin me mua, dhe të marrin vërtet atë eksperiencë që unë kam për gjithë këto vite. Amerikanët ose studentët është një gjë shumë e re për ata, nuk kanë dëgjuar ndonjëherë për muzikën shqiptare ose muzikën Eastern Europe që mund ta themi, Evropën e lindjes, si mund ta quajmë në Shqip. Ata gjithmonë mundohen të vlerësojnë vlerat e kësaj muzike, ornamentet, melodin, tekstet. Kështu që kjo është më kryesorja që ata i tërheq. Vështirësitë janë fjalët, melodikisht ata e mësojnë, dhe më shumë ornamentet. Unë do t'i thosha të gjithë studentëve, ka shumë njerëz që merren me këtë, kuptohet, dhe brezit të ri që mos ta lënë pas dore muzikën e vet, muzikën shqiptare, sepse çdo komb ruan muzikën e tij. Për amerikanët nuk do të thosha asgjë, sepse amerikanët janë të etur për këtë muzikë, e duan këtë muzikë. Kështu që për amerikanët janë shumë të interesuar për këtë muzikë. Neve vazhdojmë të performojmë, të bëjmë koncerte nëpër festivale të ndryshme, në shkollë këtu dhe në të gjithë Amerikën. Quick stop, quick go! Katedra ka fillu punën para 3 viteve. Unë kam bërë master këtu në Montclair State University, edhe pash një shprasin mes departamenteve këtu profesorëve që japin mësim këtu, dhe i propozova këshilltares time gjatë programit master, Dr. Di Lorenzo. Tash që kam dëshirë të bëj historisë bashkë me ty, duke hapur një katedër për muzikën shqiptare. Këtu janë të gjitha zhanra që studentët mësojnë, prej muzikës klasike, jazz e kutadione, e shumë tjera, mirë po mungonte muzika popullore ose folku. Në këtë rast e kam fjallën për folkun shqiptar. Kjo është katedra e parë shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe për këtë jam shumë i gëzuar, sepse fillimisht kemi pas 4 student, tash kemi dikun rreth 24 student, dhe numri është në rritje e sipër, që do thotë që kjo shkëndijat e para na japin shumë premtime të mëdha. Studentët mësojnë për muzikën shqiptare, të gjitha trevave sot ku jetojnë shqiptarë në Ballkan, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni,
në Malzin, Qamrien, në Kalabrien, në Presheve, në Bujanovce, në Medveq. Duke jetu në Amerikë dhe duke pas një eksperiencë që kam pas fatin të punoj me disa amra të shquar të muzikës popullore edhe të zharëve tjera, po edhe profesorët që kam pas në Akademinë e Arteve të Prishtinës. Është një eksperiencë që kam marrë për atje, sidomos me Isak Muçollin e Indjer që tash ma nuk jeton, profesor Rafet Rudin, profesor Farid Beqirin, profesor Vicenc Gjinin. Do të thonë të gjithë këta më kanë edukuar në mënyrën e vet dhe kam marrë një eksperiencë shumë të madhe akademike dhe eksperiencën tjetër që e kam marrë në fushë, do të thonë që i thonë popullor si në terren. Kur erdha këtu bana shkollën këtu, Bachelor of Arts edhe kuptohet edhe master. Dhe ishin këto të dy anë të forta, sepse kisha dy njohuri, do të thonë prej dy vendeve të ndryshme, kur i bashkuam të gjitha këto, do të thonë copza të vogla, ishte rëndësishme faza tjetër se si ta promovosh, që është faktori kryesor që dikush duhet me pas sukses. Promovimi është, sidomos në Amerikë, është shumë më rëndësi. Do të thonë kjo është katedra e parë zyrtare ku studentët futen e japin provimin për vallës shqiptare ose kanë varësisht për kurikulumit, ndërsa në krejt Amerikën dikun kemi neve dikun rreth 6.000 studentë ose më tepër që kanë studiuar muzikën shqiptare ose këngën ose vallës shqiptare. Është shumë interesante që muzika është një gjuhë universale. Edhe tash unë ju them, kur i them studentëve të mi, ndëgjoni, unë jam vin nga Mitrovica dhe unë kam lind Mitrovicë dhe jam rrit me jazz muzikën. Do të thonë se juve dini shumë mirë që jazz orkestra ka qenë shumë e njohur në Mitrovicë në Kosovë, kur atëherë as televizioni i Kosovës nuk ka pas jazz orkestër. Janë emra të shquar të muzikës jazz. Tash unë mundohem ta bëj një paralele. Në me thanë që unë kam mësu jazzin tuj në Mitrovicë, fjallat që bjenë, që kam dash të mësoj, edhe ju në me thanë është nevojshme që ta kompletoni vetën si studius të muzikës, jo vetëm në muzikën jazz, juve ta vazhdoni traditën tuj me muzikën jazz ose klasike, po pse mos të keni edhe njohuri për shembull për muzikën shqiptare. Muzika shqiptare nuk është vetëm muzikë darsmave, ahengjeve, pagzimeve ose sunetive. Muzika shqiptare është muzikë që duhet studiuar si çdo muzikë tjetër, qoftë ajo italiane, franceze, gjermane ose çfarë do qoftë ajo. Vështërsitë e këtyre studentëve fillimisht kanë qenë, domethënë, ritmet e thyme që janë të pazakonta në shtetet perëndimore, sidomos në Amerikë, domethënë ritmet e thyme popullore siç janë 7/8, 9/8, 19/8, 12/8, 6/4, 25/8, edhe shumë ritme tjera. Domethënë këto kanë qenë vështërsitë e para, mirë po falë përvojës unë që kam, edhe falë aktivitetit që kemi zhvillu së bashku me Meritën dhe orkestrën time në mbar Amerikën, në Japoni e në Australi, ja bëj shumë atletë edhe këtë vështërsi që ata e shohin para tyre. Ju pëlqejnë vallet nga Kosova, kanë nga Kosova, kanë nga Shqipëria mesme, kanë Shkodrani, ju pëlqejnë ato polifonia e jugut, kanë dyzanore nga Maqedonia, nga Titova. Folklori jonë është shumë i pasur, do të thonë, po është një fatkeqësi që të dy shtetet tona, po e them kushtimisht kështu, që nuk kanë arritur ta promovojnë në nivelet zyrtare, në nivelet edukative, do të thonë, por në Evropë nuk e di se nuk jetoj atje, po të paktën në Amerikë nuk ka kur farë aksesi të promovimit zyrtarisht të muzikës shqiptare nga të dy shtetet shqiptare. Fatmirësisht neve na ka ra barra që këtë punë e bajmë neve vetë, më thanë unë së bashku me Meritën. Edhe për ata jam shumë krenar dhe shumë i gëzuar sepse rezultatet tregojnë, studentë tanë korrën sukseset të ndryshme, janë ma kompletuar përveç asaj çka studiojnë ata jazzin ose muzikën klasike. Plani është që ta rrisim këtë klasë, ta bëjmë më të madhe, ashtu që kemi ansamblin shqiptar Amerikan në Kaliforni dhe New York, që janë dikon rreth 120 anëtarë. Ajo është plani, do me thënë ajo do kishte qenë androjime, që me rrit këtë numër, do me thënë me kompletu edhe me instrumente tjera, me harqe, me seksionin e harqe, me seksionin e perkusioneve, të frymorve, shumë instrumenteve tjera, edhe ato folklorike, dërsa
Plani tjetër është që, ose ma mirë të kisha me thënë dëshira e jame, është që këtë ansambël të sjellim ose të qojmë në Shqipëri edhe në Kosovë, që ne ta shohin edhe ata, dhe me thonë se si trajtohet muzika shqiptare. Se muzika shqiptare është e shenjtë, ashtu që është edhe gjuha. Unë du edhe dëgjoj me andi çdo lloj zhanrit muzikës. Unë fillimisht si muzikant kam fillu të studioj muzikën klasike, dhe me thonë, jo vetëm unë, po dhe kretë muzikant. Mirë, po duke qenë Amerikën kam pa një boshllëk të madh që për shkaqe politike në ish Jugosllavinë atëherë, shteti atëherë nuk i ka dhënë akses Amerikanëve dhe tujve me ardhë me studiu muzikën shqiptare, qoftë Kosovë, qoftë Maqedoni, për Shqipëri nuk flasin fare, sepse hermetikisht ka qenë mbyllur, dhe me thënë, ata nuk kanë pas mundësi. Tani që u hapën kufit, dhe me thënë, gjanat kanë ndryshu shumë për të mirën, dhe me thonë, për të mirën e muzikës, për të mirën e kombit, edhe plani jonë është që sa ma tepër të paraqitemi në salat ma prestigjioze që mundin me qenë këtu në Amerikë, edhe në qëmë si do ketë mundësi, pse jo dhe me shku në koncert, me dha një koncert Kosovë, një në Kosovë, edhe në Tiranë, në venet shqiptare ku jetojnë sot shqiptare në Balkan. So, are you ready? We'll start with the Bukale. What's the name of this first song? Chaimaro, from the south of Albania. Then, Chaimaro after Rafa Prefiku, the song from the middle of Albania. Then, Aisha from Kosovo. And Mojdukane from Gostivar and Tetovo. So please enjoy it. Stay tuned. MSU Radio TV. Ready? So they will start first, the singers, and then we'll come in. Ready, guys?
Good, great job. Wow, sounds beautiful, like always.